sigur t'i ngulon më mirë. Kur e thua skallop, sigur po e shani dikë, po i thoni, po ku je ore skallop? Përshëndet tje dhe mirë se erdhët në vlogun tim të radhës. Sot është diel dhe ora është 8:10 në mëngjes. Kam pas 20 minuta që jam zgjuar dhe doja t'ju thoja direkt që mos thoni ç'po bëhet kështu. Kam ngjyrë flokët dje. Në fakt i doja pak më të çelura, por ja që kështu ndodhi dhe nuk po duroj dot këtë bojën këtu njerëz. Nuk di si ta heq o Zot, nuk di si ta heq. Po përpiqem, domethënë ta heq me ujë, mi po besoj se duhet të paktën një ditë, sepse dje i bëra flokët. Kështu që nëse thoni ç'është kjo, nuk jam me pisët, thjesht është boja o Zot. Nuk e di nëse ju më keni parë ndonjëherë, por floku im nuk është në fakt blond, është kafe e errët, pra si vetullat. Kështu që kjo ngjyrë nuk është se është shumë jashtë karakterit, por kur e pash në fakt kaq të zezë, dhe pse nuk është e zezë, është si kafe shumë e errët, se si mu duk vetja, sepse si jam mësuar, kam 2-3 vite që e shoh veten paka shumë me flok si bjond, le të themi. Kështu që më duket çuditshëm dhe do më mësohet syri, por nuk e di, në fakt në fillim nuk më pëlqeu shumë, por besoj se do më pëlqej më vones. Duhet nganjëherë një ndryshim. Edhe kur i bëra flokët bjond, në fillim nuk më pëlqeu fare, thash ç'është kjo. Por kështu është. Nëse ju nuk ju pëlqen, mos më thoni, ju lutem, sepse do mërzitem. Ok, bishaka, bëni si të doni ju, se unë a jam mirë me veten, kjo ka rëndësi. Atëherë, që mund të themi ne sot? Nuk e di fare çfarë të bëj në mëngjes njerës, ngrim të dielën dhe them, au, rava dorën. Shikoni, e nisa me terse look. Soj se duhet të ble diçka tek Target, duhet të ble një për të mbushur vetullat. Dhe tjetër, nuk e di, besoj se do shkojmë të bëjmë pak punë në një coffee shop ose të lexojmë në një coffee shop, kështu që le të shohim ç'do bëhet. Shikoni pak se e bukur është kjo shkolla. Është një high school, Prisni. Nuk e di në duke bukur, por është goxha. Imaginoni të shkoni në shkollë këtu. Shumë madhështore. Duket më mirë në person të sa në kamera. Si që pat, ishim për një hike shumë të shkurtër. Kam kaluar goxha një mëngjes të lezetshëm, sepse u ngrita fix në orën që doja. Më mirë do ishte të ngrihesha pak më herët, sepse gjithmonë kur ngrihem më me vones, më dhem koka. Dhe shkova edhe për një kafe, bëra edhe një shëtitje, ishte edhe shëtitje fix, njësoj si që doja unë, sepse nga një herë është shumë pjerët, si mund të themi, shumë me ta të pjetë, si që thonë korqarët. Dhe nga njëherë lodhëm shumë, por nuk u lodha sot absolutisht fare. Dhe kalova shumë bukur, shpesoj që dhe ju ta keni kaluar të dielën lezetshëm. Tani them të shkoj pak tek Target, sepse më duhet të ble diçka për të mbushur vetullat. Nuk e di ne thash më përpara. Dhe besoj se mund të ble ndonjë budallëk tjetër që s'më duhet. Dhe pastaj do të shkoj të shikoj ca libra në një bookstore. Kështu që shihemi aty. Të gjitha këto nuk më rinin as pak mirë. Nuk di cila të marrë, këto të dyja, apo të marrë këto. Kemi shumë zgjidhje, nuk e di këtë vendos.
mua s'mi jepet dhe nga make-upi më shoqe. Okay, kemi bërë shumë gjëra njerëz. Kemi shkuar edhe kemi bërë pazarin. Dhe tani më hajt shumë shi, më shumë vonë, është ora 1:40 dhe po vdes për bukë. Kështu që unë po vdisnja për ushqim dhe nuk i kam vënë gjërat akoma në frigorifer, sepse duhet të haja shumë shpejt, sepse po vdisja njerëz. Nuk e di nëse vdisni dhe ju për bukë si unë. Do t'i vek këtu. Dhe tani do t'i vej gjërat në vend. Kështu që nuk e di t'ja tregoj shpejt e shpejt, në qoftë se nuk doni ta shikoni këtë pjesë, mund ta bëni skip, por do t'ua tregoj shumë shpejt. Çfarë është kjo? Aropa. Do t'i them anglisht, mos u bezbritni. Leeks, fresh, është fresh. Kok fresh. Cucumber, cucumber amerikan, shikoni sa gjatë është. Patate të vogla. Lule shtrydhe. Çaj, kërpudha, orzo, dy pjeshk, kivi, manafera, brokolini, feq, rush, banane, vez, një mask, për t'ja tregoj më vonë këtë, është nga një dyqan tjetër, nuk e di si përfundoj këtu, një toothbrush për Charlton, spinach, ato gjërat që bleva në Target, që brau edhe të më thënë për vetullat sa s'di të flas, edhe sweet potato, muesli, këta e ble gjithmonë, rukola, kjo është si më të shpevoj këtë, është si djath që është shumë i tharë, është me truffle, edhe mund të vini si për salatave, ka shumë protein, normal, sepse është djath, dhe nuk ka ingredient shumë të shpifur, dhe është nice, nuk e di ku ta gjeni këtë në Shqipëri, por në Amerikë keni në Trader Joe's, por mund të gjeni dhe në Costco. Po të doni, më thoni, jo për nëmëri. Dhe pa një gjithë ngrirë që s'para blej zakonisht, por thash hajt pëse jo, ka që më hajt bukë, du me thënë, pra ndaj blej batër këto këto dhe që, quhet kibe, nuk e di që është kibe, por është një gjë Middle Eastern, nga lindja mesme, po, dhe është si qofte e mbushur me mish, qëtu që nuk e di që do bëj me këta, në mdoj një salat në base, kam lërë 2 avokado, ma dje kur po shtyp një avokado, se duhet të shikoj sa të fort janë, dhe mu shtyp mu në dorë, edhe mu bët dora, me shumë avokado dhe bëra sikur nuk dija gjë. Një produkt i ri që nuk e kam provuar asnjëherë, Rice Thin. Rice Thin nuk e di si mund t'ja shpjegoj në shqip, po duket kështu. Dhe është me çokoladë. Domethënë as pak e shëndetshme, por kur më hajë ndonjë gjë shumë e ëmbël, mund ta ha një të tillë. Kemi pastaj shallots, janë si qep. As këtë nuk e di në shqip. Ju më thoni pse s'di asgjë në Shqip. Po në Shqip un kur mësova të gatuaj, un këtu mësova të gjitha gjërat. Hummus. Në Shqip un nuk bëja pazar. Un blija vetëm domate kur më dërgonte mami. Me që po flasim për domate, kemi pastaj pancetta, do bëj ndonjë pasta, nuk e di fare, dhe sweet potato. Do më thënë gjithë kjo shopping është bërë pa lidhje. Gjitha edhe gjiro, ose gjiro, si që temi ne, mund t'i veni një salat ose në ndonjë panine. Kemi pastaj tuna, kjo mund të vijet në buk dhe mund të hajt këshu si që është.
është shumë e mirë. Kam edamame. Këto i bëjnë shumë mirë, kanë shumë proteinë si snack. Mund ta hani pas dreke dhe para darkë, diku në atë orar, sepse janë vërtet shumë të mira. Kemi pastaj scallop. Fjala scallop është e çuditshme. Por kur e thua anglisht scallops, sikur tingëllon më mirë. Kur e thua scallop, sikur po e shani dikë, po e thoni, po ku je ore scallop? Dhe në fund, mora një gjë tjetër të ngrirë, palidhje, spanakopita. Dhe kjo ishte, tani do t'i vesh shpejt në vënda. Okej, okay, në tre vlogjet e fundit, dy a tre vlogjet e fundit, gjithmonë kam erdhur në të njëjtin coffee shop me Charlton për të lexuar ose për të bërë diçka. Dhe po vim prap sepse jemi fiksuar me këtë vendin. Në qoftë se ju kam marrë malli për Charlton, ja ku është. Mirë mëngjes, sot është e hënë, sa u zgjova, kam 10 minuta dhe nuk më punon mendja, mirë po, po përpiqem të filloj një zakon të ri, që pasi të zgjohem, do të thënë një zakon është që nuk dua të jem në telefon, por deri tani nuk ka funksionuar, por zakoni tjetër që dua të bëj është që dua të marrë mëngjesin këtu lart, në dhoma, sepse ka shumë qetësi, dhe dua të meditoj për një minutë, gjithashtu dua edhe të bëj journaling, ose të në shqip thuhet të shkruaj në ditar, por nuk është kjo, është thjesht të shkruaj shumë si do kaloj dita, si kaloj java, thjesht një review, le të themi, dhe këtë do për tani, s'po më punon të uri mirë, por kam dëshirë të filloj të bëj këtë, të shikoj në qovë se ka ndonjë benefit për në përgjithësinë jetë. Nëse nuk e di çfarë po flas fare, kështu që shihemi më vonë. Gjithmonë në mëngjes dëgjoj një buf, nuk po gënjej, dëgjoj një buf, nuk e di nga vjen. Po, nuk e kuptoj. Ç'është kjo buf në pikë të mëngjesit? Nuk e kuptoj. Mbase nuk është buf, por thjesht më duket mua si buf, se s'ka mundësi. Po, njësoj si buf tingëllon. Mos është ndonjë zog i çuditshëm. Më dini gjë ju? Sapo mbarova palestrën. Dhe po shkoj në shtëpi tani, do bëj një smoothie dhe duhet të jemi produktiv, kështu që le të shkojmë. Atëherë, nuk e di, vajzat mbase mund të më kuptojnë për këtë, por përpoqja të vija qerpik njerëz dhe shikoni pak skandal. Absolutisht skandal dhe ndonjë mbase 5 minuta dhe po e bëja këtë, dhe më ngritën nerva dhe thash po jo. Po unë s'kam që pëjve këtë, kështu që do t'ale kështu, sepse, pse jo, nuk ka kush të më shikoj në fakt, sepse vetëm në Zoom do jem, dhe nuk ka njerës, do më thënë, që të vinë sot në shtëpi, dhe duke të merë, dhe doja t'ja u tregoja, sepse doja të tregoj që gjëra të tila ndodhin njerës, dhe në qofë se keni këshilë për mua, që s'di asgjë, më thoni. Në gjitha të më duke vetja shumë lezet shumë me qerpik, pse nuk i kam kështu? Motra ime ka të gjatë, unë pse i kam këshu si kur më kanë rënë të gjitha, që në moshë 26, imagino kur të shkoj 50. Nese, nuk dukem keqë, dukem lezet që më kështu. Nese, në qovë se ka në një youtuber që do të më mësoj mua si të bëj make-up, jam shumë gati. Që mund t'ju them tjetër për sot? Deri tani po editoja, në qovë se e thoni qëfar është kjo gjë, është e përdor për fëmijët që mësoj, nuk është se mbaj kështu. Më falni për errësirën dhe për këto syzet pasqyruese timat, por besoj se do ta mbyll këtë vlogun, po përgatit thumbnail dhe po përgatit edhe vlogun përveç kësaj pjesës që po xhiroj tani dhe do ta bëj gati që ta bëj schedule dhe që ta hedh videon ndërsa unë fle. Shpresoj që kjo video të pëlqej. Nëse keni pyetje ose ide videosh, mund të më lini në komentet, unë ju përgjigjem të gjithë komenteve
të paktën deri tani. Kështu që shumë faleminderit të gjithë ju që më shikoni, po dhe ju që s'më shikoni. Patjetër një like dhe një subscribe nëse nuk e keni bërë, dhe do të më ndihmoni shumë nëse do t'ja rekomandonit kanalin tim edhe një shoqe ose shoku, sepse jemi 90% vajza, diçka e tillë këtu, nuk do ishte keq të kishim edhe disa djema, që të mos jetë Charlton vet. Okej, okay, shumë faleminderit dhe bashkë shihemi në videon e radhës. Mirupafshim.